është e papranueshme në konceptin ton që kreu i kartelit që qeveria të tentoj me çdo formë, qoftë edhe fizikisht, të mbyll gojën opozitës. Unë e kuptoj që majoranca dhe kreu i kartelit ka një nervozizëm dhe ky nervozizëm sigurisht shpjegon degenerimin e kësaj majorance akoma pa bërë një vit, por ne nuk mund të pajtohemi me dhunën, ne nuk mund të pajtohemi me këtë lloj forme të zhvilluarit të këtij parlamenti dhe këtë lloj forme që qeveria të ushtrojë presion deri fizik ndaj deputetëve, ndaj do t'ju lëmë të vazhdoni sepse nuk është për ne. Tjetër njëri ka për të folur për procedurë. Zotërisë të fjalë, është komunikuar në mënyrë tepër normale dhe është bërë një pyetje rutinë, gjë për të cilën ai ka folur në parlament, në komisionin e ligjeve dhe ne nuk kemi qenë prezant. Zotëria ka qenë i irrituar, ka qenë i nervikosur, ka ngritur zërin më shumë se ç'duhet, ka ndërhyrë punojësit e gardës dhe çdo gjë ka kaluar në normalitet. Unë personalisht, por edhe kolegu im besoj, por edhe kolegët tjerë të cilët kanë qenë në korridor, kanë treguar normalitet dhe nuk kanë kryer veprime të dhunshme. Zotëria, nëse do të kryej rolin e viktimës që më pas të bëhet hero, është tjetër punë. Nuk është puna imja. Unë jam gati për të dëshmuar, pse jo, kudo që të kërkohet, madje të kërkoj edhe nga ana ime për ta denoncuar përfyrje që ka bërë zotëria në fjalë. Mund të bëni një grup parlamentar që të firmosim të ta çojmë ta vizitojmë, se mundet që sa mirë më ndresh. Strazimiri dashur Paulin, nuk ka probleme vetëm me deputetët, ka probleme edhe me ambasadorin Amerikanë.